Mirtita. Atëre, policia e shtetit, pas një pune hetimore që ka zgjatur 7 muaj për parandalimin, evidentimin dhe goditjen e veprimtarisë kriminale në fushën e lorave të fatit, policia e shtetit ka finalizuar mbrëm me sukses plot një operacion masiv në shkallë vendi. Operacioni policor i koduar fati i lojrave, realizuar nga Departamenti i Policisë Kriminale në bashkëpunim me Drejtoritë Vendore të Policisë së Qarqeve dhe Forcat e Ndërhyrjes së Shpejtë, Tiranë, Fier dhe Shkodër, ka sjell hedhje në pranga në flagrancë të 115 personave, 24 të tjerë janë proceduar në gjendje të lirë dhe 2 janë shpallur në kërkim. Janë sekuestruar shumë të mëdha parash, kompjuter të lojrave të fatit, armë zjarri, 10 aparate celular e aksesor të tjerë që shërbenin për organizimin dhe implementimin e aktivitetit kriminal. Ndër të arrestuarit, janë edhe disa nga organizatorët kryesor të kësaj veprimtarie të palikshme, që sipas parashikimeve të kodit penal dënohen nga 7 deri në 15 vite burg. Bazuar në informacionet e marra rrugë operative dhe nga informacionet e adresuara nga qytetarët në adresat zyrtare të policisë së shtetit, për ushtrimin dhe organizimin e lojrave të fatit dhe baseve sportive pa leje, vënien në dispozicion të lokaleve për lojra fati, fshehje të ardhurash dhe pastrim të produkteve të veprës penale, Drejtoria Vendore e Policisë Tiranë regjistroi në Prokurorinë e Rrethit Gjyqësor Tiranë procedimin penal në vitin 2019. Pas një pune të mirëfillt procedurale dhe hetimore, duke aplikuar format dhe metodat speciale të hetimit, u arrit të dokumentoj aktiviteti kriminal në Tiranë, Durrës, Elbasan, Fier, Berat, Korçë, Lezhë dhe Shkodër. Mbi bazën e provave të siguruara, u nxorrën nga gjykata e shkallës së parë Tiranë vendime për kontrollin e vendeve dhe lokaleve në Tiranë, ku dyshohej se ushtrohej kjo veprimtari kriminale. Në këtë kuadër, organizua edhe operacioni policor i koduar fati i lojrave, i cili u zhvillua në të njëjtën kohë në 8 qarqet e si përpëmendura në ndrejtimin e Drejtorisë së Përgjithshme të Policisë së Shtetit. Gjatë operacionit, i cili u zhvillua në kohën e zhvillimit të ndeshjeve të futbollit të Europa League, u përfshin 1540 forca policie nga Departamenti i Policisë Kriminale, Departamenti i Sigurisë Publike, Drejtoritë Vendore të Policisë Tiranë, Durrës, Berat, Fier, Korçë, Elbasan, Lezhë, Shkodër dhe në Shët, Tiranë, Fier dhe Shkodër. Në Tiranë dhe në Qarqe u ushtruan 486 kontrole në lokale dhe ambiente që dyshohej se zhvilloi kjo veprimtari kriminale. Si rezultat, në Tiranë u arrit të sekuestrohej një sallë qendrore monitorimi e cila monitoronte aktivitetin që zhvillohej në pikat e tjera të këtij aktiviteti. Në këtë sallë u gjetën dhe u kapën në punë të zezë 6 punonjës, 20 monitor, 17 DVR dhe administratori sallës shtetasi GM. Po ashtu, u gjetën dhe u sekuestruan 170 milion lekë të vjetra të grumbulluara nga bastet që ishin vendosur në pikat e monitoruara prej kësaj qendre kriminale. Janë arrestuar edhe menaxherët e grumbullimit dhe transportimit të lekëve nga pikat, konkretisht shtetasi, me iniciale TA, EM, SB, EF dhe NE, menaxher të pikave në Tiranë dhe AN, menaxher i pikës në Durrës. Në Tiranë janë arrestuar 84 administrator dhe menaxher të lokaleve ku organizonin lojrat e fatit dhe kishin vënë në dispozicion të ambienteve për zhvillimin e këtij aktiviteti të palikshëm. Në Korçë janë arrestuar 9 persona dhe 7 janë proceduar në gjendje të lirë, si dhe janë sekuestruar 1 milion lekë të vjetra. Në Elbasan janë arrestuar 7 persona dhe një është shpallur në kërkim. Në Durrës janë arrestuar 5 persona dhe 2 janë proceduar në gjendje të lirë. Në Berat janë arrestuar 4 persona, 6 janë proceduar në gjendje të lirë dhe një është shpallur në kërkim. Në Fier
Janë arrestuar 3 persona dhe janë dhe 3 janë proceduar në gjendje të lirë. Në Shkodër janë arrestuar 3 persona dhe 3 janë proceduar në gjendje të lirë, si dhe janë sekuestruar 1 milion lekë të vjetra. Në Lezhë janë proceduar në gjendje të lirë 3 persona. Në total janë arrestuar 115 shtetas. Janë proceduar në gjendje të lirë 24 dhe janë shpallur në kërkim 2. Si dhe janë sekuestruar në total 172 milion lekë të vjetra, 40 kompjutera, 60 DVR, 245 aparate celular, një numër i konsiderueshëm televizor, plazma, bloqe shënimesh që shërbejnë për vendosjen e basteve, kasa fiskale, një armë zjarri pistolet. Ky operacion është në vijim dhe në qarqe të tjera të vendit për të evidentuar dhe goditur çdo tentativë për të ushtruar aktivitet të palikshëm të lojrave të fatit. Policia e shtetit është e vendosur për të parandaluar dhe goditur çdo palikshmëri në cilin do fush që ajo do të shfaqet dhe gjen rastin të falenderoj qytetarët për besimin që ata kanë duke adresuar çdo palikshmëri në komisariatin digital dhe në numrin papages 112. Faleminderit. Ftoj prokurorin e rrethit gjyqësor Tiranë për fjalë. Përshëndetje. Veprimtaria e kundralishme e goditur në bazë të operacionit policor i ardhur si rezultati veprimtarisë hetimore prej disa muajsh, udhëhequr nga prokurorët e çështjes së prokurisë së rrethit gjyqësor Tiranë, mund të themi që u përmbyll në mënyrë të suksesshme. Unë gjej rastin për të falenderuar impenjimin e gjithë punonjësve të policisë së shtetit, kryesisht drejtorisë vendore të policisë Tiranë, mbështetjen e dhënë nga drejtoria e përgjithshme e policisë së shtetit në kuadër të një procedimi të iniciuar në korrik të vitit 2019, si rezultati metodave speciale të hetimit duke përfshirë disa prej tyre, është bërë e mundur evidentimi, identifikimi, lokalizimi e përmbytyja për mbyllja në një operacion policor të suksesshëm me arrestimet e ditës së kaluar. Siç edhe drejtoria e tha, operacioni është në vijim, mbetemi në pritje të rezultateve të tjera për të evidentuar dhe bashkëpunimin e plot të prokurorisë me policinë e shtetit. Ndodhemi të tërë bashkë këtu në këtë konferencë të përbashkët, duke përcjellë edhe një herë mesazhin që prokuroria e përfaqësuar sot nga prokuroria rrethi gjyqësor Tiranë në bashkëpunim me policinë e shtetit kryen veprimet e nevojshme për goditjen e veprimtarive kriminale, siç është edhe kjo e sotmja në e prezantuar para jush. Ju faleminderit për vëmendjen. Do të adresoj një falënderim të posaçëm për drejtorinë vendore të policisë Tiranë, ndërsa për të sqaruar në mënyrë më të detajuar për përfshirjen e rrethëve të tjera apo qarqeve të tjera në këtë operacion, po ju bëjmë dije se ky është në rangun e një procedimi të lidhur që janë hetuar duke patur si bazë dhe qendër Tiranën, ndaj është bërë dhe një goditje masive duke përfshirë dhe drejtoritë vendore të rrethëve të tjera, siç janë Shkodra, Korça apo dhe rrethet të tjera. Ju faleminderit. Faleminderit.